Përshëndetemi sërish së bashku, vijëm në transmetimin e drejtë për drejtë këtu në Report Televizioni me hapësirën e fleshit informativ të orës 8 ndaj më së pari ngjarjet kryesore. Emocione dhe lot në studion e misionit pa gjurmë. 41 vjeçari nga Kuçova gjen nënën biologjike. Ai sheh për herë të parë imazhin e saj, ndërsa në mesazhin që 64 vjeçari ai dërgon, refuzon takimin me të birin. Një 32 vjeçar ndroi jetë në Kolonjë, teksa ishte duke u mjekuar me recetë nga mjeku për dhimbje dhe mballe. Familjarët pretendojnë se 32 vjeçari ndroi jetë për shkak të qetësuesve. Pas 4 viteve në krye të shërbimit informativ shtetror, Helidon Bendo heq dorë nga detyra për të vijuar studimet pas universitare në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Kryeministri Rama thot se në vijim Bendo do t'jetë këshilltari i tij duke paralajmëruar një reform në institucionet e sigurisë. Dyshimet se vrasja e Edmond Papës në Tiranë ka lidhje me dy ekzekutimet e bujshme në Athinë kanë nxitur jetuesit që të kërkojnë të dhëna për viktimat atje. Për herë të parë ngrihen dyshime se Kreshnik Qerqizaj dhe Armando Organja u vran pasi ishin ata autor të ekzekutimit të papës në Tiranë. Në vigjilje të festës së Krishtlindjeve, një numër i madh emigrantësh janë kthyer pranë të afërmve të tyre. Atmosfera e festës ndihet dukshëm tek besimtarët, të cilët përfaqësuesit e klerit urojnë paqe e mbarësi. Amerikanët janë bllokuar në përshtëpi e rrugë dhe këshillojnë të mos dalin nga banesat ditët e ardhshme. Një stuhi e acart ka përfshirë gjithë vendin, teksa temperaturat pritet shkojnë në -45 gradë. Moti i keq shkaktoi 12 viktima dhe mijëra fluturime janë anuluar. Ngjyra festive dhe ekspozita e mjeteve historike retro mbushën me gjallëri zonën pranë Bunkert 2 këtu në Tiranë. Qytetarët soditën nga afër 50 mjete historike, pjesë e koleksionit prej 450 mjetesh të tilla. Së shpejti pranë Automotoparkut në Elbasan pritet hapet edhe një muze retro.